Nderuar zonja kryetare e kuvendit, të nderuar koleg, nderuar qytetar, sot vim me një iniciativë ndërmarrës bashkë me tre koleg të majorancës antar të Këshillit Legjislacionit, të cilën po e prezantoj dhe në emër të iniciuesve për trajtimin e veçantë të studentëve të mjekësisë. Ndryshimet e parashikuar në këtë projekt ligj vijnë si reflektim fakti i vendimit të gjykatës kushtetuese numër 1 datë 25/2024 për ligjin për trajtimin e studentëve të mjekësisë. Dhe kjo iniciativë ligjore vjen pas shqyrtimit në tre mbledhje radhazi në Këshillin Legjislacionit, i cili më pas i ka paraqitur kryetarit të kuvendit raportin dhe nismën legjislative së bashku me relacionin. Për të kuptuar nga gjithë qytetarët, ky ligj i është nënshtruar në fakt filtrit të gjykatës kushtetuese për gjitha pretendimet që subjektet kanë kërkuar te kjo e fundit, duke përfshirë kështu cënimin e parimit të sigurisë juridike, të drejtën për arsim të lartë, të drejtën për të zgjedhur punën dhe testin e proporcionalitetit të këtyre parashikimeve ligjore. Gjykata kushtetuese në vendimin e saj ka përcaktuar dy momente të cilat i ka konsideruar se duhet të rishikohen, për cilat ne si iniciatorë të këtij projekt ligji i kemi reflektuar eksaktësisht në dispozita dhe parashikimet ligjore që kanë ardhur në këtë projekt ligj. E para lidhet me rishikimin e afateve të nenit 4 të ligjit me qëllim garantimin e parimit të proporcionalitetit të ndërhyrjes deri në një kufi jo më të gjatë se sa 3 vjet. Dhe nisur nga efekti detyrues për zbatimin e vendimit edhe në pjesën arsyetuese, po njëkohësisht dhe dispozitive, kemi propozuar parashikimet e reja të dispozitave duke ju përmbajtur me përpikmëri këtyre detyrimeve. Në vendimin e saj, gjykata ka arsyetuar se e drejta për arsim të lartë parashikuar nga neni 57.1 kushtetutës është një drejtë që orientohet nga shteti drejt krijimit, zhvillimit dhe përcjelljes dhe mbrojtjes së dijeve, kufitet të cilës mund përcaktohen rast pas rasti edhe në varësi të nevojave dhe interesave të përgjithshëm publik, duke ruajtur balancën midis të drejtave. Ashtu siç gjykata kushtetuese në fakt vlerëson se e drejta për zgjedhur punën e garantuar nuk është absolute, dhe ajo mund të jetë e kufizuar në përputhje me kriteret e nenit 17 të kushtetutës, që lejon kufizimin e të drejtave vetëm me ligj. Dhe mbi bazën e këtij arsyetimi që gjykata kushtetuese ka kryer, edhe në kuadër të testit që ka kaluar ky projekt ligj për kriteret kushtetuese, lidhur me faktin për ndërhyrjen me ligj tek këto të drejta, apo për interes publik dhe nëse është respektuar kriteri i përpjestimit midis ndërhyrjes dhe gjendjes që e ka diktuar atë, rezulton në fakt se vetëm kriteri i përpjestimit që lidhet me masën në mënyrë proporcionale ka nevojë të rishikohet nga ligjvënësit. Dhe kjo është arsyeja pse edhe në këtë propozim ne kemi mbajtur në konsiderat kërkesën e gjykatës kushtetuese në këtë vendim për të ndryshuar dhe për të rishikuar afatet e vendosura për studentët e mjekësisë. Gjykata gjithashtu ka vlerësuar dhe që është mbajtur në konsiderat nga ne se kur ka një interes publik që ka justifikuar ndërhyrjen në të drejtën e studentëve për punësim, për sa kohë që me rregullimet ligjore të kundërshtuara synohet të garantohet qëllimi i shërbimeve shëndetësore, mundet që të bëhet kjo ndërhyrje me qëllim që të garantohen standardet e shëndetit publik në interes të qytetarëve. Lidhur me kriterin e proporcionalitetit të ndërhyrjes, në thelb qëndron në fakt atë çfarë ka parë gjykata, ekuilibrimi të drejtë dhe interesave, dhe në këtë situatë gjykata ka vlerësuar se kjo masë është e domosdoshme për sa kohë që sistemi shëndetësor sot ka pozicione vakante ku janë rreth 1000 vende, duke përfshirë dhe ata që janë në pension apo që do dalin pension deri në periudhën e caktuar, por njëkohësisht edhe standardin rajonal që është koeficienti 1.9 mjek për 1000 banor, duke konsideruar shumë të ulët me standardin e vendeve të rajonit apo vendeve të OECD-s. Gjykata ka vlerësuar dhe përshtatshmërinë si kriter i rëndësishëm, në të cilën nisur dhe nga praktikat e ndjekura nga vendet e tjera si Suedia, Spanja, Danimarka e tjerë, ka përcaktuar se ligjvënësi do duhet të rishikoj këtë afat duke mos e vendosur më shumë se sa 3 vjet. Nisur nga ky arsyetim, në propozimin tonë, në nenin 2 të projekt ligjit që ndryshon nenin 4 të ligjit 60/2023,
Propozohet të ulen afatet përkatësisht nga 5 vjet në 3 vjet për studentët e vitit parë, nga 3 vjet në 2 vjet për studentët e vitit dytë, deri në të katërt dhe 1 vit për studentët e vitit të 5 dhe të 6. Çështja e dytë që adresohet ka të bëjë me kërkesën e gjykatës kushtetuese për plotësimin e vakumit ligjor dhe plotësimin e ligjit me disa dispozita parashikuese në drejtim të kritereve objektive të punësimit me prioritet, trajtimit financiar dhe sigurimit të mjeteve të nevojshme të jetesës sipas nenit 49.4 kushtetutës dhe për llogaritjes së pagesës për periudhën në pritje të kozgjatjes së detyrimit për punësim nëse shteti nuk ju siguron vende pune studentëve. Dhe për këtë arsye, në projekt ligjin që po diskutojmë sot, kemi propozuar që në nenin 3, që ndryshon nenin 6 të ligjit 60/2023, ku është përcaktuar se për studentin që përfundon studimet në institucionet publike të arsimit të lartë dhe ka nënshkruar marrëveshje sipas ligjit, fillimisht ndiqen procedurat për të punësuar në institucione shëndetësore publike sipas nevojave në bazë të renditjes së notës mesatare. Dhe nëse brenda 3 muajve ministria nuk i punëson dot për arsye objektive dhe për shkaqe që nuk varen nga mjeku, mjekët kanë të drejtë të punësohen në institucionet shëndetësore private. Në kushtet kur ai ndodhet në pamundësi punësimi dhe në institucionet shëndetësore publike, mjeku trajtohet me 80% të pagës së mjekut të përgjithshëm në kujdesin parësor për një periudhë jo më të gjatë se ky afat. Në çdo rast kanë të drejtën për një punësim prioritar brenda afatit 9 mujor. Në të gjitha ndryshimet e propozuara kemi ruajtur atë që gjykata ka kërkuar, që është plotësimi i testit të proporcionalitetit. Nga njëra anë, që studentët të kenë mundësi të zgjedhin vetë punën e tyre dhe nga ana tjetër, interesi publik për të garantuar plotësimin e nevojave me burime njerëzore në shërbimin e shëndetit publik në institucionet shëndetësore në vend. Padyshim shëndetësia ka problematika në pjesën e numrit të stafit shëndetësor, por besojmë që edhe në konsultim me Ministrinë e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale dhe me Ministrinë e Arsimit, këto propozime do të jenë në përputhje jo vetëm me nevojat, por edhe me kërkesat dhe kriteret e të drejtave kushtetuese. Faleminderit.